Moderatorja bukuroshe Kiara Tito ka publikuar një video të jetë të ëmbël dhe plot humor, ku protagonistja kryesore është vogëlushja Luna Mari, e cila edhe këtë herë ka arritur të pushtojë zemrat e të gjithë ndjekësve. Në videon e publikuar, Luna shihet e ulur në tapet, e përqendruar dhe kurioztare, teksa shfleton telefonin e nënës së saj sikur të ishte një përdoruese e vogël profesioniste e Instagramit. Me gishtat e saj të vegjël ajo prek ekranin, ndërsa syt I ndjekin me kërshëri çdo lëvizje që ndodh aty, duke dhënë përshtypjen sikur e di saktësisht çfarë po bën. Kjo sken plot pafajësi ka bërë që Kiara ta shoqërojë videon me një mbishkrim shumë gazmor. Ai momenti kur haron telefonin hapur tek Instagrami, mos më thoni më pse I bëj like vetes. Me këtë shaka, ajo ka treguar se Luna, pa dashje, ka shpërndar disa pëlqime në profilin e saj, duke e kthyer situatën në një episod të vogël e plot humor. Videoja është pritur me shumë entuziazëm nga ndjekësit, të cilët kanë shpërthyer në komente të mbushura me të qeshura, zemra dhe komplimente për vogëlushen. Shumë prej tyre janë shprehur se Luna po rritet çdo ditë më shumë dhe po shfaq një personalitet të ëmbël, kurioztar dhe tepër simpatik. Të tjerë kanë komentuar se ajo është bërë asistentja më e re e Kiarës, ndërsa disa madje kanë bërë shaka se së shpejti do të ndajë edhe story vet. Kjo ndërthurje e thjeshtësisë së një momenti familjar me humorin e natyrshëm të Kiarës e ka bërë videon një hit brenda pak minutash. Në video vërehet edhe dashuria e madhe që Kiara ka për vajzën e saj, pasi ajo e filmon me një butësi dhe delikatesë që e bën çdo pamje të duket akoma më e bukur. Flokët kaçurel të Lunës, duart e vogla që shtrihen drejt ekranit, mënyra si mbështetet në tapet ndërsa lundron në telefon, çdo gjë krijon një pamje të ngrohtë, të pastër dhe të mbushur me jetësim. Për një moment, videoja të bën të harrosh gjithçka tjetër dhe të shijosh thjesht magjinë e një fëmie që zbulon botën përreth. Ky postim është një tjetër provë e asaj se sa shumë fansat e duan këtë familje dhe sa të natyrshme janë momentet që ata ndajnë me publikun. Kiara gjithmonë ka ditur si t'i sjellë ndjekësit më pranë jetës së saj, duke publikuar momente që përmbledhin dashuri, humor dhe sinqeritet. Ndërkohë, Luna Mari vazhdon të rritet në vëmendjen e publikut, por gjithmonë me një dozë të bukur delikatese dhe respekti, duke u bërë një nga bebushat më të dashur të rrjeteve sociale. Fansat janë shprehur se kjo video është padyshim një nga më të ëmblat që Kiara ka publikuar së fundmi, një moment I vogël nga dita e tyre që ka arritur të shpërndajë shumë energji pozitive. Vogëlushja, pa e kuptuar, ka sjellë buzëqeshje të shumta nëpër ekranet e njerëzve, duke I dhënë edhe një herë kuptim asaj që Kiara shpesh ka thënë: Luna është gëzimi I tyre I përditshëm dhe arsyeja pse shtëpia e tyre është gjithmonë plot dritë. Pa dyshim, ky postim mbetet një tjetër kujtim I bukur që ndan Kiarën, Luizin dhe vogëlushen e tyre me fansat që I mbështesin në çdo hap.